Përshëndetje nderuar teleshikues dhe mirë se erdhët në emisionin Parrotlla. Për të vazhduar bisedën që kemi bërë para më pak se 2 javësh në lidhje me transformimin e TMK-s në ushtri, sot kam të ftuar në emision kolonelin Kemal Shaqiri. Mirë se erdhët Kemal. Mirë se vjen. Është kënaqësi që gjete kohë prej Gjermanisë me ardhmë na vizitu edhe me fol pak për situatën në Kosovë. Absolutisht nuk e kam problem me ardhmë, me shku vetëm për të biseduar dhe për të qenë serioz, biseduar për gjërat që të flejnë, kemi nevojë. Që të flejnë. Fillimisht desha të flas pak në lidhje me temën që veç edhe e lajmërova për transformimin e TMK-s në ushtri. Është bërë ligji, janë bërë strukturat, por ku jemi aktualisht? Trupat mbrojtëse të Kosovës janë si vazhdimsi e ushtrisë qendrore të Kosovës, e cila ka qenë në një formë strukturuar në kohën kur unë isha atëherë. Dhe unë kam shërbyer në trupat mbrojtjes Kosovës, fillimisht në Akademinë e Mbrojtjes të Trupave të Kosovës, kam qenë edhe ligjërues. Ligjërues plus kam shefi shtabit edhe komandant i shkollës nën oficerë. Po më ndërkohë lindi nevoja që ne të jemi në shtabin e përgjithshëm, me kërkesën e shtabit përgjithshëm, jam transferuar në shtabin e përgjithshëm në drejtorinë apo departamentin operativ si shef i qendrës operative në nivel të vendit. Dhe aty kom punuar 3 vite të plota dhe krejtësisht në 6 muajt e fundit kam qenë këshilltar i shefit shtabit trupa mbrojtjes Kosovës për operacione. Okay. Pastaj jam liruar. Gjitha angazhim, zdesha të kalojt e pisa lirimit, po do e cekim dhe të gjitha angazhim, ju e keni pasur si, le të themi, si trashgimi të tuajën, të punës tuaj, si ushtarak që në kohën e armatës i Jugoslave, mandej me UÇK-n edhe me tjerat. Kurtra era luft, po e nisim nga fillimi i fillimit, kurtra era luft në kohën e armatës i Jugoslave? Dhe ku je kanë, ku je gjindë? Po, une njërë këtë në logike për e spjegojnë edhe në vija shtu të shpejta, pas lirimit tim nga armata ish Jugoslave, e fatëbërësisht që kom punu në zonën e 5 të armatës ish Jugoslave, në Kroaci, gjithësisht në kryqitetin Kroaci, Zagreb, në një kazem që atëherë u quajtë Marshali Tito. Pas taj, me lirimin tim e 6 shtator 1990, jam kyqë në organizatën e oficerve në qeverin përkoshma, apo në qeverin e Republikës Kosovës në Exil. Fillimisht muajin shtator e tutje kemi filluar që të organizohemi edhe duke u njoftuar me oficer të tjerë kemi bërë një organizim me pjesën e qeverisë të cilët e përfaqësonin qeverinë në ekzil, e i pari ka qenë Ramush Tahiri, i prezentuar si ministri i mbrojtjes, pas pak kohë u shëndrun apo u ndrun dhe Nik Gjeloshi si ministri i mbrojtjes dhe krejtësisht deri në vitin 95 ne kemi funksionuar ashtu si në organizatë mirëfill të oficerve në botën perëndimore. Vitin 95. Me dhe oficerën e ekzil që është që janë është ndryshe. Që jemi njoftu, jemi gjindun, jemi taku shumë herë, kjo është një histori bukur e gjatë, por në vitin 95 dhe vitin 97 kemi bërë një lloj pushimi, por ne si oficer nga ana e qeverisë, por ne si oficerë kemi pushuar asnjëherë, kemi qenë shumë të angazhuar. Pikërisht unë kom qenë si koordinator i oficerve për Kroaci, Sloveni, por edhe botën përndimore, por pastaj u caktun edhe koordinator tjerë. Grupi parë që e kemi formuar të organizatë është grupi Brezhicës, në kryu me Ismet Maliqin, Shaban Shkrelin dhe Besnik Sadrin, dhe disa nën oficer, tri edhe oficer, dhe atëre jemi kryu qeveri duke punuar vazhdimësi dhe në vitin 1998. Në vitin 1998, pasi që ndodhe ajo që ka ndodhe në prekazin heroik, atër në edhe pas vendosjes Ahmet Karsinqi si minister i mbrojtjes, atëre ne filluam pak të levizje ma konkret dhe në vitin 1998 ne u gjendem në mund qërëshor në Tropoj gjësisht në Kosovë me listën e së mështë. Ke një histori brillante që mujna me nejtë një natë dimri me kështinja për para me folë. Që më intereson mu me ditë është ti ke qenë, ti e ke logarit vetën si pjesë të Farkut, apo e ke logarit vetën si pjesë të UÇK-s? Unë fillimisht e thëmë dhe kur nuk e më hojë se kom qenë njëri i dytë në forcat armatos të Republikës Kosovës, gjësisht pas Ahmet Krasniqit. Në shajnë të respektit në derit përvojës ti, a është bërë minister, mirë po, kom qenë deri minister në 22 qershorë, kër një më futë në rafshën Dugagjinit.
Pasi që kom marrë në rafë Dugagjinit dhe pas që ndrimi të një mujor në rafë në Dugagjinit, kom kaluar në zonë operative Drenicës dhe pas një kohë shumë shkurtër, jom emruar si shefi shtabit për zonën operative Drenicës. Atëheru qënë të në zonë, por me intervenimin dhe pajtimin e gjithve, u bo si zonë operative dhe u shënu si zonë operative Drenicës. Unë kam qenën ai që kam qenë, por me futjen time, në ratë të ushtrisë qendrore të Kosovës, jo që unë e kom mashtruar Ministrinë e Forcës Armatore të Republikës së Kosovës me vend qendrim në Tiranë, por unë kom pa diçka tjetër, një situatë krejt ndryshe dhe vetit i kom thonë ti këtu duhet të jesh, ti këtu duhet të japësh kontributin profesional me asë sa mundesh dhe ashtu ka shku. Unë kom pas edhe kërkesa që të kthehem në Tiranë për asnjë moment. Domethënë le farkun dhe u bëre pjesë e UÇK-s. Në Drenicë, në zonë operative Drenicës si shefi shtabit në zonë operative Drenicës dhe pastaj nuk po e them që unë s'kam dash dëgjoj për kolegët e mi, jo, ka pas ofertë. Po, unë desha të bizatoj pak për çështjen a ke tentuar ti të koordinosh farkun dhe UÇK-n, ti bësh bashk? Jo, unë kam qenë mos të themi gjithë në vetën e parë unë, por ne kemi qenë gjithë herë si faktor unifikuos. Mm-hmm. Si faktor i bashkimit të forcave të ushtrisë qendrore të Kosovës dhe forcave të armatosave të Republikës Kosovës. E pa kuptim për mua dhe sot është pse kanë ekzistuar dy ministri, por ka qenë vetëm një ushtri. E pror të farkut dhe ushtar të farkut, asë një herë s'kanë pas shenje të farkut, por të UÇK-s. Por vetëm të ushtrisë qendrore të Kosovës, jam unë dëshmitar. Dhe jo vetëm ju, po janë edhe shumë dëshmitar tjerë që kanë thënë një të njëjtën. Ka pas oferta që unë të kthehem mirë, po nuk kom dëgjuar fort. Nuk do të thotë që ata janë më pak shqiptar se unë, pse unë kom marrë në luftë. Të gjithë jemi shqiptar e kom luajtur një rol jashtëzakonisht konstruktiv kudo që kom qenë, edhe në organizimin oficial të përpara. Ama nuk i ke zbatuar bash urdhrat të ushtarakut. Edhe në ushtarakut të Kosovës. Mirë po, puna ime, veprimet e mia kanë bërë që vet faktori ushtarak të ofrohet. Unë ju thonë me përgjithësi se gjatë luftës ushtrisë qendrore të Kosovës, po edhe gjithë neve që kemi qenë prezente për betejat ndryshme, frote ndryshme, as një ushtar nuk u vra me ushtar. Do thotë, ne nuk mund të flasim këtë periudhë për vrasjen e ushtarën mes veti. Absolutisht nuk është e vërtet. Por, që ka ndodhë tutje, pas lufte, ajo është qështë që dikush tjetër mund të analizon, unë nuk merë me to dhe si jam kompetent. Qështë speciale, më stanin, se mërën ata me themeli për atë punë. Doja prapë të mbetesha pak të edhe pse i farkut, se ke që numri 2 i farkut. Me gjitha dhe ke një angazhim një të jashtëzakonshëm për marrë në ushtarve dhe angazhimin e tyre, dhe jo vetëm të ushtarve, por edhe të oficerve në UÇK. Ma shpjego pak, dhe më thënë, qysh të flejke ty kjo, jo ma ne, po jo me dhe kne? Shikjoni, kur kam shkuar, me leje, kuptohet për një pushim 7 ditorë, 98-ën, fund shtatorit, apo në fillim të torit, të vizitoj thmin Zagreb, po jem këthuj mas 7 dite, kam të ndu të hynë në Kosovë, të vi prapë aty ku dohet, sepse një ljargim i përkoshëm, po me leje, gjithmonë thonë me leje, dhe vetëm njeri kompetent e ajo është një në Kosovë, mund të thotë, vetëm aj mund të thotë, e aj e din kush është, aj ka të drejt, i vetëmi aj që është kompetent që mund të flasë për ljargimin, apo për shkuren në pushim të fëmija mas 6 mujë ditë lufte. Aj është kompetent të qire krejtën para gjykimi, e aj është komandant i zonës operative Drenicës. Me gjithë respektin që kam për to dhe kom pas dhe kom dhe vazhdoj të kemë, sepse aj njëri është njëri numër 2 në këtë luft të ushtrisë qendrore të Kosovës pas Ademi Asharit, aj është General Sulejmani Selimi, i cili e ka një kontribut jashtëzakonshëm, i cili me të vërtet është pak me e shkrujt një roman për veprimtarinë e tij luftarake, para përgatitore, në operacione, zhvillimin e operacione, menaxhimin e situatës, por unë merë deri në fillim të tetorit me zonën operative Drenicës. Tutje nuk jam kompetent të flasë. Pra ndaj, koha do e thëtë. Pra të po të pëshim. Mirë po, une, edhe pse kom shkuar, jam këthymi një herë, dhe angazhimi jem së shnallë për asë një moment në verim e Shqipërisë. Nga Tropoja e deri në Kukës. Dhe nuk ka qendër servitore. Kur thua angazhimi im, qëfar në kupton me angazhimin? Qa ke bërti? Gjdo të si udhëhes, si inspektor dhe komandant i kontrolit, komandimit në përqendra servitore. Kolsh, Kalimash, Kukës, Vlan, Cahon, Helsham, Tropoj, Babin, Patesh, gjitha këto qendra unë për 4-5 muj, i kom vizitu, deri në muj, maj, para se me
u hap ofanziva, gjithësisht operacionisht gjitha. Unë kam qenë pjesëmarrës edhe luftës koshares. Unë për betejën e koshares, historike, unë flas vetëm sa që sa jëmë kompetent për 2-3 javë që kom qëndru aty. Pas ta i kemi kalion pa shtrik, dhe jemi të ku me figura shumë të lartë atë ushtrishtarët Kosovës, që ka qenë një komande për bashkën Kukës, e pas ta i komanda avancuar në Cahan, dhe aty ka fillu operacioni pas 4-5 muaj, 6 muaj përgatitjeve, sepse unë e kom ditë vetëm, që do të ndodhë operacioni Shigjeta, por ju i kyqin drejt për drejt, deri sa ju më taku me Fatmi Limaj, dhe merita operacioni Shigjeta është merit e organizimit dhe e realizimit të operacioni Shigjeta është merit e Fatmi Limaj, atëherë ka qenë zëvendës ministri mbrojtës dhe e quaj shumë komandant Qiliku, që edhe lufta në ka bashku, në ka njoftu, por merita e ti është që një organizim prej koshares e deri në Vërmit, ka ndodhë, mirë po koshare është një betejë veçantë, e cilën, për cilën e kemi folur jashtëzakonisht shumë në emisionin Barrota. Po, njerëzit e unë flas vetëm atë që jam kompetent për kushtin tënde. Dihet që çdo ushtarak e ka atë laminë vet, në cilën më shumë ti kontribuan. Cila ka qenë lamia jote gjatë kohës UÇK-s? Unë jam oficer i kompsorisë. Okej. Okay. Me doktrinën ushtarake oficer të kompsorisë të gjithë kanë përparësi që të jenë të avancuar në general. Kurse lamit tjera më pak. Unë jam oficeri përgjithshëm dhe i njoh të gjitha degët e ushtrisë, drejtime, gjitha gjinit, por kompsorinë e njoh më tepër. E njoh deri në ekspertizë. Ta bëra këtë pyetje sepse më përmendet të gjitha këto zona zona stërvitore, edhe normalisht lind pyetja normal, çka ke lyptin në përgjithë ato? Dhe masi po ma shpjegon që ke pas punë me kompsorinë UÇK-ja, në fakt kompsorinë ka pasur më të zhvilluar apo? Absolutisht po. Po në kompsori futet edhe një pjesë e artilerisë. Të gjitha gjinit që ekzistojnë në një armat janë në nëmbrellën e kompsorisë. Pastaj, me vetë faktin që unë e njoh artilerinë, 82 mm, mina Hesa, edhe një artilleri e kompsorisë që është topi pas brapsit 82 mm, por i njoh edhe artillerinë e rand të artillerisë ekspertizë, jo deri të eksperti, por i njoh veprimin e tyre si duhet veprojnë. Nën urdhrat edhe nën komandën e një oficeri të lartë, të komësërisë, dhehen të gjithë oficere tjera apo të gjinive tjera, sepse ato vetëve tjera janë në mështetje. Edhe një siti bliduare në mështetet komësërisë, edhe artilleria e lete e rëndër në mështetet komësërisë apo në përkrahje, edhe mbrojtja kimike, edhe komunikimi apo ndërlidhja, edhe logistika, të gjitha janë. Nuk do të që unë këmë qeni vetëm, ka pasur oficer tjerë. Jësë kërish ke pasë edhe shumë oficer tjerë. Jëmë përkujdesur që ta ushtarë, të cilit një pjesë kanë qenë që kanë dalë. Kurse pjesa dërmuese ka qenë diaspora. Që kanë qenë të rinjë edhe të pas tërvitur. Po, të pas tërvitur. Në Borrell ka pas diku në rrëth 4.000 ushtarë. Pashtriko operacioni Shigjeta, duke përfshirë edhe betejën e koshares, apo formacionin e 138, brigadës Agim Ramadani, ka pas diku në rrëth 6.000 ushtarë. Por ju vetëm gurbeqarë, edhe ata me përvoj që kanë dalë, situatat kryura është dashë, tërhiqim. Edhe unë ju thëmë që tërhiqja me doktrinë koncept ushtarak është veprimi menqur, sepse nuk shkohet me çdo kush. Me çdo kush do të thotë një brigadë me ushqri dhe kur gjithë s'ke bon. Po efektivat apo ushtarë do të ruhen në luftë, sepse humbja ushtarëve prodhon pasoja dhe humbet lufta, jo vetëm në betejë. Sigurisht. Të gjitha këto, që apo i flasim tani bashkë, më thënë, të gjitha këto i ke hedhur në një libër. I ke shkruar në detaj, në detaj, në detaj, prandaj thash, domethënë, mundemi të mbetemi deri nesër në mëngjes me detajet e luftës çlirimtare të ushtrisë Kosovës, edhe me luftën në Kosovë, kronologjinë e ngjarjeve 91-99, pastaj thypër 2006. Pse 2006? Të them para parkesh një thënje Pablo Picasso, thot përpjekja është qelësi i gjithë suksesit. Në këtë liber jam përpjekur që në njërë kronologjike të paraqes angazhimin tim dhe të oficerve nga 91, kore kemi braktisur ish armatën, deri 98. 98-99, betejat luftën e ushtrishtarëve të Kosovës. Kurse thy për 2006, do të thëtë, aktiviteti im, ai kapitulli i fundit, aktiviteti im në
trupat mbrojtëse të Kosovës përkatësisht, edhe fillimisht në Akademinë e Mbrojtjes, si një prej themeluesve të Akademisë Mbrojtjes, me disa oficer Mahir Hasani, Bedri Zyberi, oficer i luftës, Enver Rustemi, e tani tjerë, General Qehaja Magon, General Selimi Magon, mirë po, ata si komandant, ne si staf. Dhe Akademia i ka pas dikon në rrëth 30 oficer, kemi punu 3 vjetë. Pas ta i kom kalu në shtabin e përgjithshëm trupa mbrojtjes Kosovës, shefi qendrës operative nivel vendit. Mirë po, thash që duke pasur materialet rrumbulluara, duke qenë një prej profesionisti, pse nuk tjetë edhe ato krejtë që ka ndodhën një pjesë e vogël e historisë lavdishme tonë të ushtrisë qendrore të Kosovës dhe të luftës së saj. Andaj edhe motivi ka qenë, motivi kryesor ka qenë, edhe unë do e bëj një libër, por kjo libër është profesionale. Duhet bukur kujdes me pas. Do të thonë nuk është historike, thjesht historike. Kjo është tipe, tipike profesionale. Ju siguroj që në Republikën e Kosovës. Lexim, për mësim. Jo, në Republikën e Kosovës besoj që kjo libër nuk është provuar. Akoma, sepse e keni ushtri strukturuar. Dhe tani, unë them, kjo libër e zyrtarizon luftën e ushtrisë shtetërore të Kosovës. Synimi im kryesor është që lufta UÇK-së të zyrtarizohet. Kur zyrtarizohet, atëherë ne jemi ushtri, sepse kemi qenë ushtri. Se po thuj që nuk është zyrtarizuar. Shikoni, pak letra ka pasur në luftë shkruara. Sepse njerëzit e kanë pasur mendjen të bëjnë luftë, jo të bëjnë shkrime. Po, nuk lufta planifikohet. Lufta qitet në letër. Pse qitet në letër? Sepse qitet në ushtar në letër. Qitet në strukturë efektivave, e njësive, brigada, o batalion, në gjitha njësive. Kur ti e kenë letër, është ma letë me urdu, me menagju, me komandu, sepse e din. Unë jam komandant brigade, i kom 4 komandantë të batalionive. Atërë në e di, ky komandant i ka këto detyra, ky tjera, ky ma specifike, ky në këtë teren, se ajo më varet. Në më të në organizimin e mirë fillt. Me muj të tërë, muj flasë për luftën, dhe si duhet lufta zhvillohet dhe si ka qenë lufta jonë. Lufta jonë është e ushtri e lavdishme dhe luftë e lavdishme. Pse? Unë po thëmë, ushtarët e ushtrisë qendrore të Kosovës, e kom thonë pe për servis prap, jënë yjtë dhe drita e këtine në qjeli apo kësaj toke të Kosovës. Unë e kom fjallin gjithni për ushtarën kuptimin e plot, sepse jo për këta veteran të rejshëm. Historia e Kosovës nuk ka pas, nuk kanë ngërthyn vetë vete. Një ushtri ma strukturuar, ma të fuqishme, ma të organizuar mirë, kur kemi pas në ushtri edhe në 45, edhe në luftat balkanike, kemi luftu për të tjeret, tani luftu për Për veten tonë, për lirin tonë. Dhe një thonë një tjetër, e këmë thonë prapo e përseris. Abraham Lincoln, 1860, prezidenti Amerikanë e thotë, edhe kjo ka bëj tipik me armikun tonë. Edhe jere përseris, tipik me armikun tonë. Kur lapsin e merë ignoranti me shkru, Milošević ka qenë ignorant. Ska dëgju kërkon, me intuitën e vetë ka vendosë. Edhe bëri që ka bëri, por përfundoj si përfundoj. Kur pushkën e kapë krimineli, ajë nuk dhe gjëbën. Ata kanë bërë krimen bine, që unë me i përmenë ato krimen dhe vlimi i dytë i këti libri të tjetë, beteja të zhvilluara të UÇK-së dhe pasoja të luftës. Mund duhet 2 vite 3 me bon hullumtim për pasoja të luftës, cilat i di, por duhet me i konceptu, dhe dhe të din ku popu, pëse sodrinia po vdes. Dhe krejt e treta kur shkencen e merë i padituri, ligji bëhet gjungël dhe aty zdihet mo sa po shko pazari. Dhe bëhet një shtet më keqi mund. A je të madhon fotografi në Kosovës sot me shumë diplomaci në përmjet fjalëve të Lincolnit? Jo, unë po flas, kjo është ka të bëjnë me armikun. Ne jemi viktim dhe gjithë her viktim. Por tash politikat ndërkomtare, politikat tonat, mbranshme, tjashme, si po e ecin, si po levizin, gadi që ne do t'jem kriminel e ata viktim. Kjo nuk qëndrën fare. Na jemi viktim. Krime kanë bërë ata, derin për mosa gjenocidit. Qëka do të thotë gjenocid? Zhdukja e farës shqiptarit me përmes mekanizmëve tjerë edhe veprimeve, si shka qenë veprimi i refugjatëve zhvendosë popullatës Kosovës për Shqipëri e ka kanë mujtë anën bënë botës. Ajo është gjenocid. Se për krime, botërish dhjetë jenë botu libra e tjera. Kërë e liruar nga detyra nga të mëkëja, i angazhuar në politik, të erdi naturale angazhimi politik, apo e ndjeve si nevoj për detyrë ndaj atë dhejot? Pasi që isha edhe komandant i ceremonisë mërtore të prezident Rugoves, kur në politikës këmë qenë, por e përmbylla kapitullën tim
të shekullit tim të punës në uniform. Me 21 mars 2006 lirohem me kërkesën time dhe kaloj në Ministrinë e Punëve të Mbrendshme të sotmen, që kom punuar 12 e më shumë vite, mirë po në një moment, jo që nuk e njohë politikën, por qëllën ishtë duhet mere me politikë. Dhe pas disa bisedave, kalove në nismen, po flasë për kohën e tanishme. Jo pas luftës ku kom qenë aktiv, ma te për pasiv, sepse nuk ka pëlqyer politika, për faktin se mus me pëlqen personalisht dhe s'du të merem me politikë, fillova fillimisht të shkoj në Sarajevë dhe e kom përfunduar magistraturën. Nuk u ndalja me aq, e kom përmbyll doktoraturën. Dhe unë jam profesori kriminalistikës, kam ligjëruar këtu në fakultete. Në nismen për hirë të njerëzve që i dënë dhe duan, duhet njëri të bëjë diçka. U kyqa në nismen socialdemokrate dhe nuk isha aktiv, sepse lindi diçka tjetër. Çka? Që më ka përcjell edhe krej prej Zagrebi këtu, gjendja shëndetësore, familjare, dhe vendosa që të lirohem nga detyra edhe në Ministrinë e Punëve të Mbrendshme. Kam kaluar në Gjermani, atje ku jemi vendosur, krejt familja dhe unë me ta, dhe ajo më bëri që une jo talshoj Kosovën, Kosovën se qoj kur, unë jëmë këtu, kom pasurin, kom shtëpin, kom gjitha. Por, ama fizikisht nuk e këtu? Por është puna që shka që shëndetësore në shtyn, pasi se në jemi banor evropian, me pasaporta kroate, me gjitha, nipat, mbesat, gruja, nuset, dhomër, krejt, jenë me pasaporta kroate apo me shteci kroate. Dhe ne trajtohemi si kurse gjermant. Dhe edhe në këtë moshtime tani që jam, thashtë të rehabilitoj pak vetën, po me shkru, po, nuk ndalim dhe të me shkru, sepse mendoj që më i adalë, si kur me këtë liber. Ashtu që ajo ka qenë motivi kryesorë. Nuk jo marrë me politikë, kom qenë si antarë, por kom qenë shumë pasiv. Antarë i tjeshtë, pasiv. Shumë pasiv kom qenë, dhe kur vendosa me shku, atëherë nuk me dohet politika. Une, Eda, une nuk kom armiqë. Jo. Unë mujtë kam kundërshtarë, që ndoj ide, ndoj mendime kundërshtojnë kush do qoftaj. Cilat kanë qenë ide të tua më të kundërshtuar? Por ai që kundërshton ide të mija dhe mendime të mija, ai do të kështu me ullë me mu, dhe të bisedojmë si kur mes, si shokë, si bashkëvitetar, si dëni. Unë jëmi hapër ndaj gjdo individi personi, qoftin ata lider, qoftin komandant, qoftin ushtar, të gjithë, sepse një ideal në ka lidhë. Dhe nuk do t'i harrojmë ato momente shumë fështira kur ke qenë për jetë apo vdekje. Dhe ja liria erdi me sakrificin aty në gjakun e dëshmorve, në krye me krye komandantin Adem Jashari, legendar dhe ushtarë tjerë. Cilat kanë qenë idetet tua më të kundër, që janë kundërshtuar mas shumë të? Në lidhe me qëka? Në lidhe me të më kanë. Po, të më këja, fillimisht për ju thëmë, të më këja ka funksionuar mirë, si strukture mirë, fort, ka pas shumë oficer profesionist, por edhe të tjerë cilët i kanë, jenë trejnu dhe jenë ngritu në edhe ushtarakisht, dhe nësot dhe kemi një strukturë, aqë sa unë e di, është strukturë qëndrushme, po nëse me pytë në aje i knaqën, unë asë pak si me i knaqën, unë, qysh i knoqen mas 20 vjetë një ushtri edhe akoma, po jemi skeptik a do të bëhet, as do të bëhet, na pe edhim që është ushtri. Jo, ne pe edhim që në letër është ushtri, po në realitet, ku jemi, ma thuajti? Unë vetëm pak duhet ndërlidhen me atë cili ministeri mbrojtës nuk e di, ka thonë na duhet 10 vjetë me bo një ushtri. Kjo i bje që trupat mbrojtës Kosovës dhe forca sigurisë Kosovës, as gjë s'pas kanë punu. Është për të qeshur, qesharake, mos ka qenë thjesht një deklarat politike, jo deklarat reale, si që ndodhë rëndëm. Po në regull, po profesionisti, ministri mbrojtës, se sonështë edhe profesionistë, nuk bënd të thot 10 vite ushtrisë për 10 vite, adikum rej njerë edhe struktura. 2 vite mjeftojnë, vitin e parë merë me infrastrukturë cilin e kemi. 365 ditë janë pytje, 365 ditë pune, pa e këshyrë fara është unë e di dhe vikend. Urdoni i punoni, për do të me qenë shumë i shkatha, edhe vitin tjetër 365 dit ato bojnë 700 kumisios dit, merë vetëm me strukturën. Forcët armatosërët Kosovës,
Ushtria e Kosovës, 1. Komponenta rezervë, 2. Dhe policia vetëm në rast lufte, 3. Këto 3 komponenta i ka Ushtria e Kosovës. Dhe pastaj ato zinxhirore rregullohen gjithë ato. Uniform vitin e dytë merru me uniform dhe me pajisje, në gjitha me armatime, me gjitha që ka duhet, 2 vite. Pastaj, bane shërbimin ushtarak obligativ 4 muaj. Pse jo? Mënyrë decidive, e thëmë, për nga aspekti ushtarak, kjo rinje jonja janë analfabet. Dhe lamia, lënda, siguria mbrojtja në shkollë të mesë u hirë, fakultet u hirë. Atëherë e kemi një shoqëri analfabete në lidhje sa i përket profesionin apo ushtrisë. Që ne po dojmë me formu. Kjo është si domosdoshmëri që të kemi, domethënë në shërbimin ushtarak të detyrueshëm edhe lëndët e mbrojtjes të detyrueshme. Obligativ. Diçka tjetër është forca profesionale ushtria e Kosovës. Po shumë vende për shembull, e kanë kaluar në 23-24 vjet. Jo obligative. Po, 24 vjet, 5 vjet maksimumi, ka 4 muaj me i trajnuar, me i ushtruar, me u aftësu ushtarakisht dhe pastaj liroj, ka do ndërshkojnë, por aty i shkruan. Edhe janë kategori aty se është tepër te me gjon kjo. Kush do të ata që janë më afti të shkojnë në ushtri dhe trajnohen. Ata që kanë probleme shëndetësore, që në spital, që në komune, dërgoje në fabrik, dërgoje në fur, 4 muaj, kështu e ka sistemi kroat. Dhe një moment, kur ne një general e aftësojmë, atërë nësë kemi nevoj, më me bo obligativ, si kur Kroatia. Por, vjen situata politike, ljumë pak, hesapet, me njëherë i thret. Komponente në zërë, armatimin, uniformen në shpi, dikush të ti kesh përdojnë, na i që kesh përdojnë, shkonë burgë. Edhe uniformën e armatimin, sistemi zvestran, dhe ti i ki me ketë, si unë e kom logaritur, 8.000 ushtarë profesionit, dhe e ki komponenten rezervë, dhe e ki policinë e Kosovës në rast lufte. Këto e në komponenta që duhet shteti, policinë e kemi ndashme. Të më kjo fësë kjoja po bohët me 8.000 ushtarë aktiv. Komponenta rezervë, edhe ata aftësohen, trajnohen, e ki, kër i ki 16.000 forca në Kosovë, gjumin e bënë ma të rahatëshëm, je maj sigur, atërë ma pak flitet për siguri. Me sa për që gjumin e shumë të rahatëshëm, po e bëjnë, ase në ato ne kemi këtu, ullur kërëm kryqë. Unë? Po, jo, ne, po mendojmë, jo, Kosova. Në ato, forcët e në ato, së këtu janë, gjumin rahat, po e bëjnë. Falë prezencës në ato, ne jemi të sigur, por edhe komponentat tonë të sigurisë dhe sistemet e sigurisë në Kosovë, i kanë detyrat e veta, punë të veta, në regull jemi, na jemi shumë në regull, për sigurit në branshme për thëmë, ani pëse ka të lëshë probleme, tereni, hapsira si hapsirë nuk është e sigurët, sepse mund ndodhë gjithdo moment, gjithdo gjohë, e papritur. Atë, unë mendoj që organët tonë atë sigurisë janë nivel, por ju duhet me qenë ma vigilent, duhet t'jenë ma shprezdënës të populatët e qytetarit, ajo siguria që po thëmune, ajo ka kalu me dalë në rrugë dikush me ta morë kërë në makinën e me të plaskit e këto, po ndodhin hajnit, po ndodhin këto, ndodhin normal. Për ato është policia. Sistemi siguris vetëm duhet me rritë efikasitetin, me fakte. Me fakte, me dëshmi dhe me nërmor masa. Jo me morë njerën ka vjellë e lirën të shpia, jojo zëtëni. Vepra, ne një ligji po të rokë kë, ti ke vjellë, ti ke bë këtë krim, apo je antari një krimit të organizuar, pjestar, dhe pulirohen. Po si mund ndodhë kjo mërë? Unë nëse këmë bërë një vje për penale, po nëse këmë vendin këtu në liri, unë duhet përgjigjen, edhe përgjikatë speciali këmë folë. Parlamenti i Kosovës e ka miratuar. Unë si ushtara, qëka këmë me folë, me bisedu? Unë dojë përgjigjen gjdo kuj, gjdo institucion komptar, apo ndërkomptar, për luftën tonë. Me që ma qele vetë qërshtinë në gjykatë speciale, se desha me talon për në fund, po e qele vetë. Që ka mendon? Se ka shumë opinione për këtë. Dikush po mendon që po e një los luftën e UÇK-s, dikush po e mendon si një pastrim të figurave politike. Cilë është opinione jëtë? Një los e UÇK-s, luftës të ushtrisë shqiptare të Kosovës, nuk është në synimin e ndërkombëtarëve e asë kombëtarëve. Veprimet e tona... Ti vazh disa teori, që fa flitet? Veprimet e tona kanë sjellë deri aty që ne tani me dyshun vetë vetën. Veprimet apo mos veprimet? Veprimet dhe mos veprimet tona. Mos veprimet, s'kemi marë mosa me ku, të formuat gjikata këtu. S'kemi vepru. Tani veprimet tona do të me qenë karshi dhe
karshi gjykate speciale dhe në kuadër të ligjit që është miratuar për gjykatat speciale, nuk ka që ka freguat askush. Lirisht, ma bojnë derën dhe respektin e se gjykata speciale më fëton mua, se deri sot njeri që e merë frym nuk më kaftuar, mund të me ftoj, por unë do e thëmë, ja urno lufta e ushtrisë lindore të Kosovës, jo për të pastruar anë e diken, po për të pastruar luftën e ushtrisë lindore të Kosovës, sepse në asnjë moment, në asnjë rrethon, Kemal Shaqiri s'është involvuar dhe nuk di se çka ndodhi këto që po flitet. Unë e di si u zhvillu lufta për aty ku jam kompetent. Në zonë operative Drenicës, absolutisht e njëftë. Në zonën Dugagjinit, për sa kohë kom qenë një muaj, e di. Në zonën e Kosharës, në betejën e Kosharës, për as kohë sa kom qenë, betejën e Pashtrikut, muaj me folë me muaj. Sepse kom qenë edhe komandant i kontrolit, komandimit buz kufinit 80 km, edhe kom qenë komandant i drejtimit, drejtimit taktik numër 3 në operacionin Shigjeta, një hapsir e caktuar për një drejtim taktik që është maj lartë se brigada. Po thirja, ka qenë pikrish thirje në prej gjykate speciale, ajo që e rëdzoj qeverinë e fundit të Kosovës. A mendon që është një lloj presioni politik që po i bëhet Kosovës? Nuk flas me knasi për politikë, se i kom thonë vetit, politika për mu stop. Me gjitha të ti e ndjek nga afër zhvillimet e Kosovës, jam dakord. Po opinionet mund t'i dhomë për gjitha këto gjona, po kjo është tem aqë e gjonë, aqë sensitive, aqë e ndishme. Mirë, po t'a bëjë ndryshe, po t'a formulojë ndryshe në pyetjen. Nëse të thresin si dëshmitar për ndonjë rast specifik kundra ndonjë prej ish komandantëve tu, që kështë po? Unë me knesi shkoj, lajmërohim, por është një gjë tjetër. 13 muaj e 20 ditë gjatë luftës, unë nuk kom parë, as nuk kom ni që dikush ka botë keqe, pse? Unë jo marë vetëm me zhvillimin e operacioneve, me vijen e parë, me organizimin dhe me realizimin e betejave. Ajo mu më ka interesu dhe ato mund të spjegoj me vite, do të thot me vite. Ja këtu në liber e keni një hartë, në këtë hartë me duhen orë e orë për të spjeguar në detalje. Këtu është vetëm parim, por çdo element është i hudhur vetëm për këtu mujtë flasë. Zona operative Drenicë, zona e Dugagjinit, përsa këmë qenë Kosharja, beteja Kosharës dhe operacioni Shigjeta në Pashtrek, këtu edhe në këtë ko, në kuadrë të operacionit, është edhe brigada një treteta Gjimë Ramadani. Në krejtë në funta, për ndryshe ka vepruar si brigade pavarë një treteta Gjimë Ramadani. Për këtë, mujtë lasë, për operacionit, mujtë lasë, për individ, kush, ku ka qenë, që ka vepru, absolut, si mora të herë, edhe kur nuk merëm. Me gjitha ta, je i gatshëm me dhënë kontributin tënë nëse thirash. Absolutisht. Për të rikëthyre edhe njerë të transformimi në ushtri, sepse me të filluam edhe me të duham të mbarojmë. Ti thua për 2 vjetë duhet bërgjë shka? Kjo është opinioni jëtë si ushtarak? Kjo është opinioni jëmë si ushtarak. Por ti e di shumë mirë dhe më thënë që nuk është vetëm dëshira e ushtarakve. Jo, edhe shumë gjërë tjera. Është të dëshirë dërkomtarve, NATO është tu, me në ndihmu. Sa vite duhet me në ndihmu neve NATO? Të përjetësisht, jo kur. Për sa kohë? Pa neve NATO në kanë ndihmu. Për sa kohë që ti këtë bazat këtu ndoshte? Penis dhe cërshorit, kur ju në ata nga kanë ndihmu, a duhet me dekade me në ndihmu? I thonë 20 vjetë, kanë kalu 2 dekade. Ata edhe prap do të në ndihmujmë, sa i ndihmujmë nga vetë vetës, të me thotë dikush që për 10 vite e bojmë një ushtri, e cilja veç e egziston, nuk... Pse po thu e egziston? Pse po thu e egziston? Sepse nuk duhet ja ugupi meritat e fituara që ka ndodhur dheri tani, do më thënë me trejnimet e ndryshme, me ngritjet, me kapaciteteve, me mjetet e blera, apo të dhuruara nuk ka rëndësi, po që janë. Eda, trupat mbrojtës Kosovës kanë funksionur tipik si ushtri. Unë kom qenë vetë 6 vite, unë e njëfë gjithë strukturë, gjithë detalë. Si kur ushtri? Ka pasat momentet fështira, më një kështu, më kështu. Jo, jo, ne zdim ndryshe, ne dim kështu. Po flas për oficeret e karjeres dhe për oficeret e trajnumër që sëm e kanë ngrit, e kanë rrit.
atë nivelin e aftësive dhe unë e mburëm me pjesëtarët e FSK-së sot se po I shoh që me të vërtet kanë avancu. Mirë po, për ta quajt një subjekt që ka qenë të më kë tash ushtri, shumë gjëra janë bë, por akoma ka për të bërë, por unë edhe njerë për e përsirit. 10 vite janë shumë, 10 vite janë, a janë 3.000 kusur ditë, 10 vite janë mos te për shoma, vetëm nëse ne dojmë punojmë njërën më të sinqerë, ta kemë një ushtri se nuk është e mava, a nuk është ushtri milionëshe, ushtri 8.000 ushtarë, edhe një komponentë, rezerve, ato krejtë bashkë bojnë qashtu. Edhe tash me neglizhu, hajtë se na bojnë të huajt. Po mirë falenderit nga faturën ndërkombëtare, nga natën, nga gjithë, na jemi denjë qilë, falenderut. Për ku jemi ne? Atëre, sa ma mi, ndoshta atje ka sukses e rezultatet shkëllqyshme, unë pëjsho, po opinioni për e shef ndryshe, halja me një filloj hezitimi, unë ala nuk e di ku jem. Jo, mo, për nga s'kem ushtri, po unë ju edhe në mërgati, jo thasë, po, e kem ushtrin, po unë e di që nuk është si pas asaj që unë mendoj duhet tjetë, mendimi jeme është vetëm një, por unë përthëm edhe tjertë mendojnë ashtu. Ajo duhet me u pa, ushtria është transparente, se si formohet, se si vepron, sepse ushtria është e poplit, prej popli ka dalë, NATO në ndihmon, shtetet tjera mike në ndihmojnë, hajde ta një bojnë në adhënavet vetën, dhe të bëjnë një ushtrit mirë fillë, ku ka me shku me shërby ushtari jonë, që po thëmë, se obligativa, apo obligim ushtara 4 mujës jonë kurgju, por mu po më dhëmë ajo, pse kjo rini me mbet analfabeta nga kuptimi I sigurisë, mbrojtjes dhe sigurisë dhe nga kuptimi I ushtrisë. Nuk din përdor asgjë. Nuk din as atë moskën mbrojtje me mbrojt. Nuk din granata çka është, nuk din plumi çka është, nuk din pushka çka është. Po të paktën ti mësojmë ata lirohen, atëherë nuk e kanë një ushtri të analfabet, po ushtri profesionale. Kjo është që kjo rini ta bëjmë gjithë popullin ushtar thotë ti. Ta bëjmë të gjithë popullin ushtar. Jo. Se nuk kemi shumë. Nuk është pretendenta, tendenca me u bon krejt popli. Por kë popull, është në gjendje me investu për këtë ushtri edhe kafshatën e fundit me dhonë. Si që ka por, treguar tashme. Po, po me qenë, me u aprovu gjithë gjo. Po nuk e di, unë muj me fjasë me folë për menë, shtash jo, kam rëni diktë. Unë nuk e di ku kam rëni. Fëse kjo, por në bazë asoj që pe e shoh dhe deklaratave, edhe një herë pe e thomë dhe mos bohem monoton. 10 vjet me bo ushtri e 20 vjet me I huoll. Të shpresojmë që ajo ka qenë të shpresojmë që ajo ka qenë thjesht një deklaratë politike. Pyetja e fundit, sa I kënaqur je me gjeneratën e oficerëve që keni lënë tashmë në detyrë? Gjenerata juaj jeni të gjithë që pothuajse keni dalë, jeni liruar nga detyra, e keni provu luftën, jeni provu e keni dhënë kontributin tuaj. Tash ka gjenerata e atyne që ju I keni trajnuar. Sa I lumtur je me ta? Shkollimin e trive në Amerikë, në Turqinë, në Gjermoninë, në Frontë, në Angli, krejtë, është një shkollim spektakular që me të vërtet edhe shkollim e trajnim e aftësimi oficerve tri I qeluar, ju lumë të atyre, por nuk jam I kënaqur me një. Si mund tjetë kjo? Diplomën në Londër, kadeti më I mirë, apo në Turqi, apo në Gjermoni, apo në Amerikë, Dhe kur të vjen këtu, do të me pastru o borën. A ka logik ata, oficerë 3, djemë, përkushtum, gjithë komandant, mos thamë gjithë general, se që janë gjithë generale, gjithë komandant të njësis përkace, ofër veti. Ti ki me qenë, aj që do të rëshigosh këtë departament apo këtë njësi, sepse unë një ditë do të lirohem, ashtu që shumë liru unë, Knasia më madhe është kur ata isha në veprim, sistemum, në vende ku e meritojnë, dhe ata janë në ardhmja e ushtrisë të Kosovës. Vetëm aty e kam shpresën. Si mund të ndodhë një pilot e kryen akademin për pilot në Turqi, vjen këtu, sistemohet normal, pilot a I s'ka helikopter? S'ka, s'ka, vjen s'ka helikopter, s'ka si gjë. Po një dit a I prap këthejet atje, ku do të marrë një pagë marramend se si pilot, a ne e lëm atë të detrin, ai zgjuam me ai. Ai duhet me u kyç, ai duhet krejt të skaj. Ku kam u kyç ai kur ti s'ke aviona? Po, vetëm pak. Me I trajnu, me I stërvit, avion të janë, po ti do të më mbrojt nga avion, nga helikopteret.
Pa unë taj sistemi mbretës me spjegu aty, që pelio me lato, po ku janë tjerë që e kanë kry kompësorin, ku janë tjerë që e kanë kry gjitha gjinit, e ushtrisë mos të njejë, se jenë shumë të gjinit. Pra ndaj, mos angazhimi i tyre është mëkat. Angazhimi i tyre dhe sistemimi i tyre në vendet e caktuara, aty ku pretendohet që më vonë do t'jen ata ohes, ajo kështë me qenë fantazi, sepse unë i adhoroj se e di që ka do të thotë me kry një akademi ushtarake. Unë e kom përmbyllën në vitin 78 moti. Andaj, mirë po dhe përvoja i ka bot vetët dhe unë, edhe pse jom në mosh, unë jom një oficer prej eksperti ushtarak që mujt vendit tim, gjithë të kërkur të në trasim me ju shërby dhe me i dhatë, mujt jem një këshiltari mirë, por jo me vujtë unë do t'jem generali atje, ka përbundua e ko, edhe general vetjeri ju vjen koha, vinë rinia, vinë të të shkolluar në akademit e ndryshme botënore të njohëra, kur ata vendosen në sistem dhe në vendit ku meritojnë, Kosova do të ketë ushtrim shumë dhe t'jem të knaqë. Cili është mesazhi yt për fund për politikën e re të Kosovës? Unë lus të gjithë lideret që i kam miq shok të luftës të paqes, që t'jen unik në mendime, në veprime dhe të shpetojnë këtë situatë, t'i largoj t'i menjanon aty me kompetencat e tyre gjërat negative për këtë shoqëri, sepse këtu ka mos funksionim të gjitha ligjet si kurse bashkimi evropian i kemi. Zbaton e ligjin, qoftë ai vlla, qoftë ai djalë, qoftë ai nip, qoftë ai dajë, qoftë ai bab, ku ta diun. Punoni sipas ligjit, vetveti u shteti do të funksionojë, do të ngritet siguria, do të bëhet ky vend me të vërtet i sigurt për të investuar edhe mergata jon e shkëlqyshme që tani unë i takoj dhe jëmë pjesë e mergatës me cilët punoj, tani nuk punoj vetëm për Kosovën, tani punoj për kombin. Edhe ne përshëndesim shumë mergatën, nga kjo studio gjithmonë i dedikojmë emisionet të tëre mergatës Kosovës, ku do që ndodhet ajo. Unë të falenderoj shumë që isha, shpresoj që s'tlodha shumë, shpresoj që pak çka deshem me fol i the, edhe bile i sqaruam disa detaje të vogla edhe për ata që kanë pasur pikpyetje. Faleminderit nga ju që sjellë ishte nimja. Kemal, faleminderit edhe një herë. Nderuar teleshikues, unë ju falenderoj edhe juve që qëndruat me ne. Bashkë do të rishihemi javën e ardhshme sërish në Radio Televizionin e Kosovës, sin toksor edhe në satelitor. Tung.